Për shembull, çfarë mund të bëjë qeveria Kurti? Mendoj që duhet koordinimi plot me partnerët tanë edhe amerikanë edhe evropianë, dhe duhet një politikë e zhuar se si edhe të mbahen dhe të organizohen zgjedhje, edhe të rikthehen policët aty se ku kanë qenë para 5 nëntorit, edhe të kthehen gjykatësit, dhe nuk mendoj që vetëm organizimi i zgjedhjeve, i cili do duhet të ndodhë, i cili do duhet të jetë i pandarshëm, mund ta tejkalon situatën në veri të vendit. Po ju tha që situata në veri të vendit tashmë është në pikën më të ulët. Çfarë mund të sjellë, cila mund të jetë pasoja e kësaj, zoti Hoxha? Mund të ketë një përshkallëzim edhe më tej të situatës, ajsa të mos menaxhohet? Qëllimi i Serbisë ka qenë që të krijojë atje një realitet komplet të ri politik, edhe me pritjen që të shty ide në ndarjes Kosovës, me që plani se për të nda Kosovën asnëherë nuk është e nga tavolina në Beograd. Prandaj edhe për te i punës që do të bënë kryeministri Republikës e Kosovës zbashku me institucionet e sigurisë, për të zgjerua sovranitetin dhe integritetin teritorial të mbrojnë në veri të vendit, me dhe që duhet këtë dhe një koordinim më serios me partnerët ta ndërkumtar. Pra ndaj, zgjedhjet janë një hap i duhur, por edhe caktimi datës e zgjedhjeve, edhe koordinime se kur dhe duhet të mbahen, dhe duhet të ndodhë në bashkëpunim me KFOR-in, në bashkëpunim me institucionet atje dhe veri të vendit, dhe duhet të mendohet se si të ketë një politik komplet të rejë në raport me verin. Unë jam njëri cili është në opozit dhe mua nuk më takon që njërë publike t'ja ide se qëfar dhe dojtë të ndodhë, por besoj që i takon kryeministit Kurtit që ta mendohen mirë, shtru dhe qartë që situatën e veri të vendit është në një fillim të vështirë dhe kjo fillim i vështirë dohet një qasje më gjithë përshirëse.